Adrian. Wenn er da grün seine Zeit drin hat, wird er fertig.
Mbas morë të dëruar, zonja dhe zotrinë, mirë mbrama dhe mirë se keni ardhur. Kemi nderin të përshëndesim në emër të Zotit Shpisë, Zotrisë e Tikë, Kadriaj, jurojmë gjithë dhe mirë se ardhin. Po ashtu, kemi nderin dhe knasin të jurojmë Arbenit dhe kujdesës synetin e djalit, ndërsa Leonit të vogël jurojmë rritje të mbarë, jetë të gjatë dhe të lumtur. Po ashtu edhe motrës e Ulonës jurojmë synetin e vllaut. Edhe njerë, në emër të grupit muzikor, në emër timit personal të kolegeve të mija, uroj që të kaloni qasë të samat mira sonde. Edhe njerë, në emër të familjes madhe Kadria, ju urojmë gjithë dhe mirësardje. Një përshëndetje dhe veçantë edhe për nisë nga Gostivari, ju urojmë mirësardje. Ju urojmë edhe synetin e nipit Leonit të kujtë dëshiruar çdo të mirë në jetë. Faleminderit shumë. Ajmë, bit, bravo. Thank you.
Sin.